Shumë Amerikanë rikthehen në punë këtë javë pas pushimit për ditën e falënderimeve. Ndërsa shumë njerëz vendosën të festojnë në shtëpi, të tjerë udhëtuan për të mbledhur me familjet e tyre. Zyrtarët janë të shqetësuar se udhëtimet mund të shkaktojnë përhapje më të madhe të koronavirusit. Në nëntor, SBA regjistruan më shumë se 4 milion raste, një dyfishim i shifrave të tetorit dhe sipas drejtorit të Institutit Kombëtar për Alergji dhe Sëmundje Ngjitëse, Dr. Anthony Fauci, në dhjetor ato mund të shtohen edhe më shumë. Now, we don't want to frighten people. Nuk duam të friksojmë njerëzit, por ky është realiteti. Kemi paralajmëruar se kjo do të ndodhë kur temperaturat të bien dhe të fillojnë udhëtimet. Kjo po ndodh, do të ndodhë sërish. Pas shtimit të rasteve, bashkia me numrin më të lartë të banorëve në SBA, Los Angelesi, lëshoi një urdhër që banorët të shëndrojnë në shtëpi për 3 javë. Në përfundim të sezonit të rregullt, Liga Kombëtare e Futbollit ndaloi aktivitetet në hapësirat e ekipeve. Por kryetari bashkisë New Yorkut, Bill de Blasio, njoftoi hapjen e shkollave fillore duke ndryshuar vendimin e mëparshëm. Zyrtarët ishin kritikuar gjithandej në SBA për lejimin e shërbimit brenda restoranteve dhe hapjen e bareve, por mbylljen e shkollave nga ana tjetër. Ekspertët mjekësor thonë se fëmijët nuk e përhapin virusin sa të rriturit. Le të provojmë rikthimin e fëmijëve, por të mundohemi të pengojmë gjërat që po shkaktojnë përhapjen e sëmundjes në komunitet. Ju e dini se në barë dhe restorante klientët shëndrojnë pa mask. Këto janë gjërat që përhapin sëmundjen në komunitet dhe jo shkollat. Duke shpresuar në krijimin e një vaksine, Anthony Fauci dhe zyrtarë tjerë shëndetësor po bëjnë thirrje për respektimin e masave mbrojtëse si mbajtja e maskave, shmangja e grumbullimeve dhe mbajtja e distancës fizike. Ekspertët amerikanë takohen këtë javë për të vendosur mënyrën e shpërndarjes së furnizimeve fillestare të një vaksine, sapo një kompani të siguroj miratimin e qeverisë.